Shumë kritika dhe vërejtje në fjalimin e fundvitit pati presidenti Gjorge Ivanov. Akuzoi se me marrëveshjen e Prespës po rrezikohet identiteti i Maqedonas, ndërsa marrëveshja me Bullgarinë ka futur Maqedoninë në labirint nga i cili vështirë do të dalë. Presidenti gjithashtu foli edhe për të ashtuquajturën platforme e Tiranës, ekzistencën e së cilës tha se e ka dëshmuar ligji për përdorimin e gjuhëve. Ashtu siç me marrëveshjen e Prespës po mohohet populli Maqedonas, ndërsa me interpretimin e lirshëm të marrëveshjes me Bullgarinë po dekonstruohet historia maqedonase, njëjtë edhe me platformën e Tiranës dhe me ligjet antikushtetuese për përdorimin e gjuhëve, po bëhen përpjekje për çmontim të shtetit Maqedonas. Kreu i shtetit gjithashtu kritikoi edhe idenë që në regjistrimin e popullsisë të mos shkruhet përkatësia etnike, e që sipas tij, pa të do të bie poshtë edhe marrëveshja e Ohrit. Fjalimin e Ivanovit e bojkotuan deputetët e partive shqiptare, si dhe një pjesë e deputetëve nga radhët e LSDM-s. Ata që ishin prezent, reaguan disa herë në ato që Ivanovi thoshte. Ve molam, slušajte predsedatel na državi se obreke. Pokažete si go nivoto na politička kultura pred celi od diplomatski hor. Jaz ve slušav cela godina, barem sega jednaž, so slušajte me vije mene. Ligji për amnistimin e të përfshirëve më 27 prill e quajti me dy standarde, megjithatë tregoi arsyet sepse e kanë nënshkruar. Nëse ju ligjin për amnisti e sollët për shkak të deputetëve me qëllim që t'u kalojnë ndryshimet kushtetuese, unë e nënshkruajta që t'i zbuloj qëllimet tuaja të vërteta, se kjo amnisti nuk është për pajtim, por për shantazh. Me pajtim të këtill, populli Maqedonas nuk do të pajtohet, por ligjin e nënshkrova edhe për shkak të patriotëve, dashuria të cilëve për atë dheun duket hapur se është përdorur për qëllime të tjera. Fjalimin pothuajse një orësh Ivanov e shfrytëzoi që edhe një herë të mohoi përfshirjen e tij në ngjarjet e 27 prillit dhe skenarin e mundshëm për shpallje të gjendjes së jashtëzakonshme. Ivanov gjithashtu ankua dhe se po përgjohet ilegalisht. Postojano mi stignuvat informacije deka vrzosnova na usta. Vazhdimisht më arrin informacione se në bazë të një urdhri të dhënë me gojë, e përsëris urdhër me gojë, po kryen përndjekje, incizim dhe përgjim i kreut të shtetit, familjes dhe kabinetit të tij. Një pjesë e deputetëve të VMRO-DPMNE-s ishin ata që e përkrahën dhe duartrokitën fjalimin e presidentit në fund. Ndërkaq pasuan reagime nga LSDM dhe BDI. Deputeti Konstantinov e akuzoi për gënjeshtra dhe se po punon kundër interesave të shtetit, ndërkaq mohoi përgjimin për të cilin foli Ivanov. Ivanov do sega nego prijavil toa kato slučaj. Ivanov deri më tani nuk e ka paraqitur këtë si rast. Unë ju siguroj se pasikje së VMRO-DPMNE-s dhe Nikola Gurevskit nga pushteti, qytetarët e Maqedonisë mund të flenë të qetë, sepse askush më nuk përgjohet. Gjëja më e mirë, që dhe lajmi më i mirë që ka ndodhur sot është që Ivanovi ka ditët e numruara edhe ato shumë të numruara. Fatkeqësia e shtetit tonë po largohet nga vendi të cilin e ka okupuar shumë shpejt, brenda 2 muajve. Do i kisha propozuar gjithë opinionit që foljen bojkot ta zaventsojmë me fjalën Ivanov. Ivanovit sot të vetmen fjalë që mund t'ja themi është tungeki. Fjalimi i sotëm i Ivanovit në kuvend është i fundit për të, pasi në prill të 2019-s ati i përfundon mandati i dytë si president, ndërsa kushtetuta nuk mundëson kandidim për herë të tretë.